Përshëndetje për të gjithë për televizionin ATV dhe emisionin e Diela Vlen. Unë jam Balton Krasniqi, në minutat në vijim do të shoqëroni me mua dhe të shikoni se si kaloj të dielën në Zvicër. Tani dita fillon me një kafe të bukur. Si përshihet sot është dita e bukur, është me diel. Zakonisht, për të zgjon komplet nga gjumi, më vynën 2-3 kafe të pinë ditë. Zakonisht, kafe e më preferuar është me espresso. Zakonisht në mëngjes kur pi kafe, besoj si gjithë bota, duhet t'i kontrolloj e-mailet dhe të gjithë rrjetet sociale. Facebook, Instagram, Snapchat. Tani jemi këtu në Bazel të Zvicrës. Si që shini edhe ju vetë, koha është shumë e bukur, është me diel. Shumicën e kohës jam këtu për shëtitje, për relax, apo për në inspirim nëse kam të bëj do një melodi apo do një tekst. Kështu që është vendi më i bukur që ka Bazel. Tani është koha, do të shkoj të marri vajzën time, që e duam më shumë ti në botë, dhe jam shumë kurioz reagimin e saj, sepse është hera e parë që do të bëjnë gjirim me të si lloj reportazhi. Kështu që është edhe hera e parë që e tregoj pak veten privat. Ja, o shirë harë. Oh my god. Va, shau, shu e anëtje. Ke haru që e konë vogël, që të konë mushi. Ha? Që të është që kënë tonë e veç. Tanke. Bofë mirë, për bofë mirë, papi. Hajde, hajde. Tanke shërë. Tash është koha për me shku në trening. Sa u veshë dhe u bëra gati, vazhdoj për trening. Trening zakonisht shkoj bëj palestër dhe mirën me sportin kickbox. Nuk e bëj profesional, thjesht e bëj për veti, për me mbajt trupin dhe me qenë fit. Ka disa vite që mirën me sportin kickbox, por nuk e bëj për profesional, për ndeshje, e bëj vetëm të jem fit, kështu që ju kësha fit të i vini me mu. Tani jemi këtu nga studio ime, home studio. Shumicën e kohës time e kaloj këtu në studio. Por në studio jam edhe shumë aktiv, të cilën i bëj produksion, domethënë këngëve të mia, jo vetëm për veti, po bëj edhe produksione të këngëtarëve tjerë. Mund të them që shumicën e kohës e kaloj këtu në studio. Tani ora është 11 natës në Bazel të Zvicrës. Dita mbaroi dhe është koha për një film të bukur. Kështu që zakonisht gjej filma në Netflix, një film e kam zgjedhur dhe do ta shikoj. Tani filmi ka mbaruar.
ndërkohë kjo përbrushje ka rëdha fërme e ka vazhdu qumi. Kjo ishte dita ime, falemderit shumë që ishit me mua, falemderit televizionit ATV dhe të gjithë shikuzve. Nada Limir, Gazica.